Я чем кишты напомню? Чишелеки чу! Чишелеки чу! Гишти не кичу ме фольме му! Ти е гамудиша! Важда! Ти е баш ми курджа хеч пър му! Ти е ки нотен не прешт! Се ти е njeri, njeri pa faliminerje! Важда! Njeri pa respekti! Sikurte! Ева, ми хон си njeri, thash, e komu, se mu më thirë vaj, ma, tha... Ski nevoj me diskutu këtë? Jo, për diskutu ma se me vete. Për mu kon ma e kjo. Pi thom, thash, si njeri, thash, ku. Oshtë nervoza, veta, thash. Shtu thash, më dhavla e malë që së zbëm me posë kontakt, ta te pëm kalë të zëllam u dhavë, s'kam nevoj për këshilla, njëre ma arrogante të më në shmem më mësile. S'kam nevoj thash për këshilla, së më s'foli me kërkëm, më s'kum këtë. Po, s'kë këshilla, kjo është, është kërki. Ok, në re, am ke potin a erë të folë me kërkëm, më s'kum s'fol me kërkëm, regu. Po, s'fol që i ka me kërkëm, s'fol. Ju pa ta afru në najkuj, që e mi ju afru sot.